Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valpuna. Sot për ju do të përgatis një kek me çokollatë. Për përgatitjen e kësaj recete duhen këta përbërës: 50 gram kakao, 150 gram miell, 130 gram sheqer të bluar, 3 kokra vezë, 1 lugë kafje të vogël sot buke, 1 pluhur përpjekje, 1 pako vanilje, 150 ml vaj dhe sa kap me 2 gishta krip. Vazhdojmë nga puna sepse thash është një kek që përgatitet shumë shpejt. Tani do të përgatisim kekun dhe më mbrapa do të tregoj përbërësit që du të bëjmë shorupin për ta shërbyer sipër kekut. Vazhdojmë nga puna. Në fillim do të marrim përbërësit, miellin. Kemi thënë gjithmonë para se ta përgatitim kekun ose ëmbëlsirën, gjithmonë do ta sitim. Sipër miellit do ta vendosim kakao, 1 pluhur për pjekje, sodën, që tham është 1 lugë e vogël kafje, dhe sa kap me 2 gishta krip. Tani do t'i sitim mirë. I trazojmë në mënyrë që mielli, kakao dhe gjithë përbërësit të bëhen një pra, që të kemi më mrapa të gatshme për ta hedhur tek veza. Pra, procesi i dytë është thym vizet. Vezët do të jenë me temperaturën ambiente dhe njëkohësisht do të jenë vezë të freskëta pra. Tani do t'i përzijmë në shpejtësi jo shumë të lartë, pra, në shpejtësi të mesme, të bëjmë 1 minutë. Pas 1 minute, masa ka rritë në këtë formë, pra. Tani do të bëjmë hedhjen e pluhurit të sheqerit, por nuk do ta hedhim të gjithë për herë, do ta ndajmë në 3 pjesë. Në mënyrë që mos na qejë pluhur, edhe të tretet mirë me pjesë. Tani do ta përzim derisa masa të bëhet kremoze, pra dalloni që ta mëshoj formën. Nga që është kështu si e lëndshme, do të bëhet në formë kremoze. Të vaniljen e keni pluhur, do ta hedhni tani, dhe në qoftë se e keni lënë, do ta hedhni pasi është bërë masa kremoze ku ta hedhni vaj. Pra unë e hodha tani sepse është në formë pluhuri. Ja, pra si që shikoni, për 5 minuta pa rrit në këtë formë. Pra e shën, është bërë masa kremoze fiks. Tani do të bëjmë hedhjen e vaj dhe do ta trazojmë pra. Ja, pra si që shikoni ka rrit në këtë masë kremoze. Tani është bërë fiks, pra 1 minutë është përzije vaj me përbërësit e tjerë. Tani do të bëjmë hedhjen e masës pluhur me këtë të lëngët. Do ta hedhim me kujdes, sepse kemi thënë gjithmonë përzija do të bëhet jo shumë e madhe në mënyrë që të ruhet volumi i kekut, mos të bien pra
Dhe vazhdojmë e bëjmë një përzierje të lehtë. Avash avash derisa të përzihen 2 masat. Pra pasi kemi përzirë për disa minuta dhe është njumur, pra është lagur pjesa e miellit, tani hedhim pjesën tjetër. Nuk do ta hedhim gjithë për herë, pra. Ja, pra duke përzirë do ta dalloni që do të bëhet një masë shumë e mirë. Tani hedhim edhe pjesën e miellit, kakaos dhe përbërësve të thatë, pra. Dhe vazhdojmë e përzijmë me delikates pak. Ja, pra, masa është bërë shumë e mirë. Tani, do ta bëjmë gati tavën për ta futur në furrë për ta pjekur. E kemi vendosur litrën për pjekje, mund ta vendosim edhe në ansore komplet, por unë e vendosi gjithmonë kështu dhe para se ta hedh brumin e kekut, e lyej pak me gjalp. Mund ta lyni edhe me vaj, s'prish punë fare, por jep një aromë të mirë, prandaj edhe lyj me gjalp dhe nuk ngjitet. Pra, do ta lyjmë edhe në ansore. Në këtë moment do ta ndezim furrën në mënyrë që të ngrohet, sepse furra do të jetë e para ngrohur në temperaturë 180 gradë. Dhe hedhim brumin e kekut tek tava. Me ndihmën e spatulës. Tani do ta hapim mirë në mënyrë që të bëhet tërësia njësoj gjithkund, pra, në çdo pjesë të tavës. Dhe tani kemi gati për furrë, pra thamë, në furrën e para ngrohur, në temperaturë 180 gradë për 10 minuta. Tani do ta shikojmë pas 10 minutash, pra. Keku jonë është bërë perfekt, aroma është shumë e mirë. Dhe do ta bëjmë provën, si kemi thënë. Ja, është pjek për mrekullit, pra. Nuk ngjitet fare brumi. Në kohë që lëm kekun të ftohet, tani do bëjmë shurupin, pra për ta serviruar kekun. Për përgatitjen e shurupit, ne kemi marrë 50 gram kakao, 1 lugë gjelle gjalp, 1 lugë gjelle miell, pra 1 lugë rafsh, jo shumë të mbushur, 100 gram sheqer, 240 ml qumësht, 1 pako vanilje dhe pak krip. Do të bëjmë sitjen e miellit. Do ta sitem edhe kakaon. Kakaon do ta sitem dhe do ta trazojmë herë mas here, se kemi thënë kakao ka këtë veti që të ngurcohet, prandaj me ndihmën e rrasës të vezëve, pra, e trazojmë në mënyrë që të hapim vrimat e sitës. Pasi e kemi situr miellin dhe kakaon, hedhim vaniljen. Vanilja si sheqeri, hedhim edhe sheqerin. Hedhim edhe pak krip, kemi thënë, sa për t'ja dhënë shije, shumë pak. Hedhim edhe qumshtin. Dhe bëjmë përzierjen. Nuk do ta ndezim supën deri në momentin që të janë tretur dhe mbashkuar mirë, pra që mos ngelen me kokriza, por të bëhet masë homogjene, pra të bashkuar të gjitha bashkë. Pasi është ftohur për disa minuta, do ta heqim nga tava dhe do ta vendosim tek ena ku do ta përdorim për servirje. Pra kështu do ta rrotulloni edhe ju në mënyrë që të ruajmë formën. Ja. Pra ka dalë perfekt. Tani do ta takojmë stufën
në zjarr jo shumë të shpejt, pra në zjarr mesatar dhe do ta trazojmë derisa të marrin val. Kur ta shikoni që po valon, në atë moment do ta hedhni gjalpin. Sa po ka fillu të mbaloj, është trash direkt. Dhe në këtë moment do të bëjmë hedhjen e gjalpit. Do ta trazojmë. Gjithmonë thash do ta trazojmë në mënyrë që mos na ngjitet tek nxjerrja. Dhe në këtë moment e shikojmë se kemi fiks. Tani do ta hedhim direkt tek keku në mënyrë që mos të trashet, pra kur të mpikset sipër kekut. Pasi kemi hedhur sipër kekut, tani do ta zbukurojmë ose ta rrethojmë si të keni dëshirë thuja në këtë pjesë. Me ndihmën e lugës ose me ndihmën e spatules, me çat ju vjen më mbar, në mënyrë që ta bëjmë tortën tonë në çdo cep perfekt. Tani do ta servirim me pak çokollatë, sipas dëshirës, unë kështu kam vendosur, ju mund ta bëni edhe me gjëra tjera, nuk prish punë fare. Unë e kam menduar që t'ja hedh në ansore. Ju mund të hedhni në mes, siç t'ju doj zemra ju. Nuk prish punë fare, pra. Rëndësi ka që në kur ta servirim, të vinë edhe aroma çokoladës. Ja, pra, kjo ishte recetat që zgjodha për ju sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer keku me çokoladë. Pra, mënyra si unë e bëra shumë të thjeshtë dhe të shpejtë dhe me plot shije, shpresoj se dhe ju do ta bëni kështu siç e kam bërë unë sot për ju. Duke ju falenderuar shumë për ndjekjen që më bët, mos harroni si gjithmonë të më bëni subscribe të kanalin im dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook, sepse do të mbeteni shumë të kënaqur nga mënyra si unë gatuaj, të gatuani edhe ju për familjarët tuaj. Me pak shpenzime dhe me pak kohë në dispozicion. Të gatuni shëndetshëm dhe bukur dhe me plot shije. Mirupafshim dhe shihemi së shpejti në videon e radhës.